3 persona kanë humbur jetën pa kaluar 24 orë dhe 4 të tjerë janë plagosur në 5 aksidente të ndryshme. 2 prej tyre u regjistruan thuajse njëkohësisht në Lezhë e Kavaj rreth orës 19 të mbrëmjes së shkuar. I treti në mesditë pranë urës së Shkumbinit në Elbasan, ku një motociklet në të cilën u thonin 2 persona u godit nga një makinë me targa të Gramshit. Drejtuesi i motocikletës humbi jetën ndërsa pasagjeri i tij është në gjendje kome. Në Lezhë, 60 vjeçaria Tone Përlesi u përplas nga një autovetur me targa të huaja teksa ajo po ecte anës rrugës. Pas goditjes viktima ka përfunduar disa metra larg vendit të aksidentit. Ajo u dërguar në spitalin ushtarak, por nuk mundi të shpëtojë plagëve të rënda, ndërsa drejtuesi i makinës është larguar nga vendi i ngjarjes. Makina e tij është identifikuar përmes disa dëshmitarëve okular, por policia nuk ka mundur të bjerë në gjurmët e tij. Në të njëjtat rrethana dhe në të njëjtën orë ka humbur jetën 60 vjeçari Latif Haku në Kavaj. Ai u godit anës rrugës nga një makinë, një Fiat me targa të huaja që nuk ndaloi në vendin e ngjarjes. 2 aksidente të tjera u regjistruan në Lushnjë brenda një harku kohor prej 15 minutash me 3 plagosur. 3 viktimat i shtohen bilancit tragjik të këtij viti me 354 viktima në aksidente rrugore ose thëndryshe një i vdekur në ditë.